I morën jetën për një dashuri, e vërteta e vrasjes së 22 vjeçarit, Stivi nuk është larguar, është Stivi nuk është larguar, është këtu, nuk ka ikur asnjë ditë. Me këto fjalë që dalin nga thellësia e një zemre të copëtuar, Aurela, nëna e Stiven Toshkësit, përkujton ditëlindjen e 22 të djalit të saj. Përkundër festës, tortës dhe gëzimit, kjo është një ditëlindje e heshtur, një përvjetor prekës, pa zë, ku dhimbja zë vendin e gëzimit dhe mungesa bërtet më fort se çdo fjalë. Gëzuar ditëlindjen jeta ime, ti je drita ime në errësirë, Ke lindur për të jetuar në përjetësi, biri im, uron ajo të birin që e mendon pranë, me zërin e dridhur duke prekur zemrat e të gjithëve, ndërsa tullumbacet e bardha ngrihen drejt qiellit. Në vend të dhuratave është kjo përkujtimore, me vendim të Këshillit Bashkiak të Tiranës, në gjimnazin ku ai studioi, një pllakë e ftohtë prej graniti me mbishkrimin që prek çdo kalimtar, në kujtim të Stiven Toshkësit, ish nxënës i gjimnazit Partizani, vetëm dashuri dhurove, fluturo në dimensione më të larta. Një pllakë që mbart peshën e një jete të prerë në mes, të një shprese të shuar, të një shpirti energjik dhe ëndërrimtar, Stivi ishte student në Kolegjin Gjerman të Teknologjisë. Adhuronte pikturën, sportin, udhëtimet. Ishte djali me buzëqeshjen që ndriçonte çdo ambient, me shpirt e zemër të madhe, i pashëm dhe me një aura që të shtangte. Në sytë e shokëve ai ishte model, në familje ishte adhurimi dhe krenaria, në lagje ishte buzëqeshja që e donin të gjithë. Ëndrra e tij ishte të bëhej një biznesmen, Donte të hapte restorantin e tij. Pasion që nisi në moshën 17 vjeçare, kur punoi dhe menaxhoi për disa muaj një lokal. E tërhiqte edhe bota e teknologjisë dhe dizajni i makinave. Donte të shkonte larg dhe deri atë kohë dukej se e kishte shtruar rrugën drejt suksesit, por nuk e mendonte që kjo rrugë do të ndërpritej ende pa filluar mirë. Jeta e tij u këput pabesisht në mes, në këtë rrugë mes 17 dhe 18 prillit 2023, nga një thikë në dorën e një bashkëmoshatari pranë shtëpisë së tij, në një natë të shenjtë për besimtarët myslimanë, natën e Kadrit. Thika që i mori jetën, shpoi edhe zemrat tona.